Ha? Si ta merr mendja, ha karin ky? Ha? E këtë dek në për herë, dek denarëm, dek këtë Si ti herë push këtë sisha të në rrove karin? E këtë sisha, dek. Ë, Se kishte shtif një ndoj si në në Vjet kurr paj. A ti si. Për me thënë ti kush ke bërë këtë bërë. Për grun time, për nënën time, për motrën time, ja qi motrën mu pjell. Edhe në fëmija. E, ropta ajo merr menja. Kurë po. Ajo merr menja, ropta. Ajo merr menja. Kush do kurë po, a ku zoku? A ku zoku? Aty ja kanë shi grun thot në sy. Kush ka punë? A kene si ti të ka shku të Po, ai të shkruajtë privat për kokë djalit në janë. Ti ka rrot, po, ti këtë. Home, home. Ja. Shkërdhej sharratën më E, five minute later. Ai ka dalë djali jashtë, djali jashtë stina të isha, do të sim të si ka thonë. Ah, ja, do me bë meme, do me bë meme. Do me bë meme. Kujdes ju shkret ti pije gruaja nga më shpull, po share bëllqim. Çu ti thoje gruaja po share bëllqim. Po është zotën a, ai kemi, ai kemi viva voce Edhe nuk që pa kare të për në presion rekret. të ja. I kam apo i kam telefon tjetër. Familjen, Në rekret. tan familjen ja shtypi, mu qifshin tënë rëpte mor. E dy të qifshin ja rëpte mos me qenë Po çdo gjë me, o ja shtypin makinër. Qa ti kapi mor? Ky. Vdekt familja, maksimumi dënësim rajon ban. Dënësim. Unë nuk rroj mor, unë ja E. qira vetes. Po të është me kohë çdo gjë, është me kohë çdo gjë, se do moment. Do momentin. Po ikni tani se s'du të merrem më me këtë muhabet as nuk du më këtë lloj. Si që ndryshoi tani, i doli pija, i doli pija tani. I doli vis, po Familjen tja. time nuk ka I doli, i doli, i doli pija. Nuk ka linda Ka kanë laj, bërzimje pjell kese. motre me pre grun E. time. Ka kanë Nënën bërzimje time, motrën kese. time. Ala i pjell motra s'ka lind. Ka kanë S'ka bërzimje lind kese. ala, s'ka për të lind. Ai pjell motra. Respekt. Si jena ne këtu. Po në Allias, që si flet në emër të Alliasit. Nuk ka Po kush del për sot në Allias ty morë kar, o kar. Ka kanë mikë po. O kar. Ku ti çohet në njëri, Po ti vin më një vdek dhe të çuni, vrasë. nëse nuk ja shtypi. Iki sekond Ariana, iki sekond, Familjen, iki sekond. Mu mi qift që jeni rëp. Më vdek, Shiko Sakun, ata karin ky? do zotim Po qa finemi mos e s'merret finemi me këtë o plak. Finemi e kategori tjetër do merret me këtë vari karish. Ta do ta kanë rraf shpulla do merret finemi me këtë. Po me kojnë herë Diftoje tregoje veten. Tregoje veten. Ke për të shku në ferr. Herë qifsha Tregoje veten. me gjithë ferr. Tregoje veten, nxirre leprin. Kari mu për ferr kur të Nxirre leprin. Unë pa Ik më vdek, ti bëlqimi, ke për të shku në thoj. ferr. Herë qifsha rëp në pjell. Si ik më bëlqimi Ka thoj. kanë bërzimje Vdek. kese. Qifsha rrat. Ka kanë molli Të kese. shkosh në ferr. Po më ha kari mu kur të vdes se ku të shkoj. A në ferr apo në parajs. Po në pjell të nonës shkofsha. Po se në pjell kari nonës ke s'ka. Ta pjell nanës s'kan ma ti rop. Nuk të zë ma pjellin nanës. Që iku, iku. Po ti si ishe rëp Po ika se s'kam që duket audiencë kari. Si si ba. E majti sa majti audiencë nuk kam që du mo. E majti sa majti audiencë s'kam që du mo. E Marni, marni audiencë jo. Shkoni ke Suada ju, gjapë sikur vje keq për Suadën, se të fatin e Suadës do keni. Fatin e Suadës do keni. S'kam që du mo këtë audiencë. Ky vdes për audiencë me rob shtëpi. S'kam që du mo e mbylli, a kupton? E mbylli, ora, kështu të merrem qafë ky më live, vdek familja, në privat është element çuni. Në privat direkt bot element gocë. Të shpo të mu marru kojnë mërzim Nuk ka. Sori mesazh di ka çu të thonë Sa mesazh më ka quar? U rëp të mua të çat ka. Për kokë çunit. I thu. Po ç'ke më burre? Çdo gjë është me kalimin e kohës, sa kupton, vjen momenti vet. Unë bëj qef, unë Holland, to tash i shkoj të qallën e Suadës, jo s'ka bë mirë, jo këne ja ne. Unë desha vet, ja ku mes Hollandës. Ja, mes Hollandës. Unë shkova vet ja dhash famën Suadës, to u kapën për Suadën, kujtu se po, Suadës se po i vjen keq për për, për Suadën. Ku ja ka këtu për Suadën o vlla, tu s'kan për t'ja hëngër keq ku ti ndodha ke familja vet. Ku ti ndodha ke familja vet s'ka për t'ja hëngër kari, s'do gjujnë push. Gjoni këtë kar këtu. Gjoni këtë kar. Ju e keni pa ja se kush janë, po do i shihni prap. Op, ova, shumë shpejt. Shumë shpejt do ndodhin gjëra të bukura, gjëra të mira. Op, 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 ova. Vetëm ma mërë zoti jetën, qoftë se jam në burg, edhe s'jam në Europë, atëherë s'ka çfarë me bo. Kujt kujt u shkoj tash te xhama? Po ke xhama, tani po ikim te xhama. Atë kush qa? Edhe dhe herë, du mi u thani gjo, se kam desh me bëj video, me qeni këtu, më qeni me vëmendje. Qa jeni, çuna, goca, plaka, pleq, 30 vegjël, ja u qif shtanerin e familjes, në qofë se s'ma mirë kuptoni këtë gjo, po jeni pidh motra shqiptar, do thuni pse. Deri dje keni thënë Suada Muça është kur, a kara kur, i raf kanceri, vdek, mos e hangët. Mos e hangët vitin e ri, mos e hangët verën, mos e bofte, mos e bofte atë, kalon kalamajt, tu shku tu shi marap, me marokena, e me zezake ku di unë, i ka për ta zonë haku fëmijëve, a zu haku fëmijëve hangët dajak, e rrafën kush e rrafi puna tyve, femna kanë rraf. Pse po ju vjen gjynaf? Pse po ju vjen gjynaf? Pse o pidha motra, ju që më bëni mu si gjynafqar, se deri dje keni desh ma vra me bukë në gojë, jini rob qima, jini motër qima, unë jam i drejt për drejt, jo thom sy, jini servila pidh rob që bëni kot, i herë doni ma vra, i herë doni ma zgjall, o vrisnja, o zgjallnja, mos na hani karin, o dunja, o mos e duni. Doja, doja. I e këse erdhi shteti. Doja, doja. Po mirë për ja kam po. Jo, ja kam po, ja kanë po. A kupton? Qa keni o vlla? Deri dje është mi shira, ka për ta zonë haku fëmijëve, i la fëmijët vetëm. Normal si çdo kujt i dhem shpirti, se edhe nëse s'kena fëmijë, a kupton si na bë prind, na ka rriti nëna, na ka rriti bab. Në moment që nëna baba na rrit jetim neve ose Ikën tu hangër kar, nana eme, ose ku di gjon, pidhi nënë, se s'pa di si ma thonë, e më le mu të rrit vetëm plas shpirti mu këta ma i vesh kur të rritem. A gjojo ka bë kalamajve ajo, a gjojo ka bë fëmijëve të vetve, janë rrit kalamajt, a kupton, pa nonë. Tu qenë nana gjallë, ka shku të hangër kar, ven e pa ven. E ka zonë haku, s'kam qa mi bo. Ja kanë shi rob mileti. E kanë rraf femna. Femna e kanë rraf. Ato që kanë shajt, ato e kanë rraf. Mos më veni mu kot, ja pas ba burri, ja pas ba burri. O ka nuk merrna me femën ose me qenë me femën rraf ato në Gjermani, ja shi motrën, ajo që më nxorrin prit, ose janë nxjerr fotot e digjeneroj komplet. I kam këta mundësi, po s'du mu muar me femna. Femna merret me femën, burri merret me burr. Kaq. Kaq du me thonë. Shijen e pillit motrës tate kishe usër. Tak, bllok, unë ju fus bllokun. Unë s'kam nevoj për famë pidh ropsha, si puna juj, që ma ani kajnë, i hek në krah me, me Suadin, i hek në krah me mu. Kënej doni ma vra Suadin, se është kurva, rëpqime, kalon kalamajt, kënej dili a kupton kundra meje, pse hangër dajak ajo. Po ka hangër dajak, se ka meritu o shoku, ka zonë haku njerëzve, haku shqiptarve, haku kalamajve. Qa halli keni ju? Shifni fëmijët e juj, shifni prindët e juj, motrat e juja, babët e juja, qa kajnë keni ju se qa bëhet në TikTok? Kush ju ka lënë juve, a kupton? Kush ju ka lënë juve me me dhon menime? Shifni herë punët e juja se na keni hangër kajnë, s'gret ju fut bllok, na keni qa kajnë. Unë jep famë. Unë jep famë Suadës, a kupton? Famën e ka për 3-4 ditë. Edhe të tjerët morin, morin, a kupton, famë nëpërmjet Suadës, ku bi vje kesh, s'ta se rrujnë kajnë për Suadën. Maksimumi thot Kozak të merr karin në gojë dhe të puth në fund. Po qa Kozak ose Kozak më vdek familja se llogaris. Nuk e llogaris si individ fare, më vdek familja. Qat njeri nuk e më vdek shinrë për kokë familjes, ka mundësi ma digjeneru. Ma digjeneru si njeri. Më vdek familja, po jo digjenerim nuk i ka bë gjë Fabio Dushko. Më vdek shinrë, që atë e ka për të morë, o ka për të morë famë ky, o ka për të bë vari kajin komplet. Qatë lloj digjenerimi që ka mundësi mi a bo. Po që keni erë burë? Qa keni? Le t'i japin gojës. T'i japin gojës. Unë bëj qef në Holland, ta da shi shkojnë të qa hallin ke Suada, jo e ka bo mirë, jo se ka bo mirë. Unë Holland të shoku, grande hotele, karin pill. Ja go Ja. Ja. Ja dhe shpirti im bjerë dorën zemra ime. Bjerë dorën, ja. Ja ku keni dorën. Nuk ka dorë burri, jo. Unë kësha goje. Po i ke karë prapë. Unë bëj qef, ju qani karin, mu qani halli. Qia modrën më bu, futja bllok, se me zero followers është. I ka hap një 7 copë deri tani. Bllok, rasi bllok. Ec lale. Unë s'kam bërë gjë për audiencë. Unë tjetë për audiencë nuk i fus bllok, a kupton? Thjesht unë pra unë për loti kam ka 10000, 12000 vetëm live. 15000 kisha mram, 3000 më shumë. 3000 veta më shumë, unë se bëna për audiencë. As jo bëna ti atë Instagramin privat me bë follower me pa videot, i keni pas videot free, free falas, falas. Falas. Vetëm me që i gjatë mjeka, me shaj nuk shaj, a? Jo, jo, me shaj për të zëtë. Ku ke shati, mo? E këtë në qafë kështë të të. S'keni më vlla si ju, ju më dhimë se njerëzit juve ka shumë. Ka në obad ju ka shumë, dhimë shmeri e madhe. Të motat e dy në i dorë. A. Për gjithë negativat, ju shif shanerin e familjes. Nami, nami, jemi, jemi drejt për shtëj. Qa bëhet të më, ej? Si ja mua të qa bëhet ka këtë më vë? Futi marr bllok, o ti Krist. Ti rëp qimit, në name, bllok, tang, tang. E, që ka dy orë të shkrujt. Si rëp. Dhe se se bllokot do të fjalë, futi bllok, mos na hajnë karin. Si qa po? O, sa bukur, a, plot. As mërë zile, mas ma kari. Ju rritë zot. Edhe një herë me që jeni këtu, gëzuar Krishtlindje gjithë shqiptarëve anë mbarë botës, ja rujt zoti familje që atë keni për zemër, unë s'i festoj Krishtlindjet, o ky vllai jonë është katolik, unë e festoj, po qe momenti me njerëz që e festojnë, s'kam gjë, nuk kam gjë as me katolik, as me musliman, jena një, a kupton? Respekte për gjithë, a kupton njerëzit që e festojnë Krishtlindjet. Sa që është mërzitë shpirt që ma qove kari.